Shikoni, Albin Kurti nuk i është drejtuar LDK-së për shkak se është rugoviste. Unë do isha unë do isha drejtuar po të ishte rugoviste. E para po del këtu si shefe e Albinit, e zotit Kurti, nuk e di a është, nuk kisha dashtë me besue që është. E dyta... Po tingëllon këtu si shefe e Albinit? Po e thënë, nuk do ta bëj. Ashtu u deklaru. Nuk e besoj që është. Kisha m'u çudit, nuk dihet se aty ka do shefa tjerë që janë kështu të padukshëm. Ku? Në vetëvendosje. Që kanë shumë fuqi. Që edhe i detyr... Qashtu që shtojshin për Sami Lushtakun në PDK? O, shiko, është pak dallim. Në PDK janë organet që funksionojnë përputhje me statutin edhe rregulloret e Partisë Demokratike të Kosovës. Ka kryetar, ka kryesi, ka këshill drejtues, ka kuvend e pastaj shtrihet në nivel lokal. Dhe secili i marrim vendimet përputhje me kompetencat tona. Unë nuk marr vendime që janë kompetencat kryesisë. Po dhe nuk ka asnjë. U dëshmu kjo se kum dëgjue, tash bile u zbut, po më pëlqen. Në të kaluarën para do kohe, thoshin jo ky nuk vendos, po vendosin do tjerë, do... Prap Donika e ka thënë. Jo. E ka thënë bë dje tha nuk e di kush o kryetar. Ai që shke buksa, Pune, a po çka? ta tham, po ta tham qaq është irrelevante, sa që fare pritoj me humb kohën, mu merr me to. Po unë po të tham, u tregu që vendimet në PDK, të kryetarit, edhe që i takojnë kryetarit, i marr unë. Kjo dëshmu. Unë e kom punua në institucione dhe njerëzit e dinë. Shpesh herë ju kom thonë jo edhe eprorëve të mi. Edhe ju kom thonë jo edhe pikë. Se nuk u ko mirë. Nuk u ko e duhura. Edhe nuk e kom bo. A s'e kom lo me bo. Tash jam kryetar, unë jam kryetari. Po tash pak u zbut. Tash s'po thojnë mo komandantat, s'po thojnë mo kjo adresë, kjo adresë. Tash më kanë qitë pak ma but, po thojnë grupi i Prishtinës. Ke me letë. Ke me letë. Po po them Partinë Demokratike të Kosovës, vendimet i marr unë. Uh, shiko, nuk kam dëshirë se kam unë garoj, jam garë me bisedu me qytetarët e Republikës Kosovës, me fol para tyne edhe cilat janë problemet, edhe me identifiku problemet qarta dhe sakt edhe në mënyrë të faktume, jo pa fakte, asnjëherë, mirëpo përtej kësaj, me dhonë alternativa qysh me ndrru gjendjen, qysh me ndryshu gjendjen në drejtim pozitiv. Unë nuk kum vendos se tek e fundit janë parti që janë shkapërderdh. Që aty mrena vetëvendosjes, mune me marrë dhe naj votë, nuk është që sjellin naj votë, po përndryshe me dalë me garu vetëm, le të provojnë. Është në drejtim.